Koalicioni mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim pas veprimeve antikushtetuese të Berishës në parlament me institucionin e administrimit të zgjedhjeve, KQZ, ka sjellë në fuqi të majtën në shumicën e mini bashkive të Tiranës, 10 prej tyre, por edhe në bashkinë e kryeqytetit. Sot është zhvilluar një mbledhje vendimmarrëse e këshilltarëve të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në hapje të kësaj mbledhjeje, Saimir Tahiri, kryetari Degës së Partisë Socialiste dhe kryetari i grupit të këshilltarëve socialist, Aldrin Dalipi, u shprehën për mediat. Është po e njëjta dhunë që demonstrohet në fakt, siç u demonstrua me kartona në parlament, është po e njëjta dhunë që demonstrohet dhe në rrugë, është po e njëjta dhunë që demonstrohet dhe nga institucionet shoqërore, është po e njëjta dhunë që demonstrohet dhe nga përfaqësuesit e pushtetit, është po e njëjta dhunë që demonstrohet fatkeqësisht edhe nga policia me nul mokën në krye, është po e njëjta dhunë që demonstrohet zinxhir në të gjitha hallkat e pushtetit, sepse është po e njëjti model dhune që demonstrohet nga kryeministri dhe përfaqësuesit e tij në parlament. Siç është po e njëjta vjedhje, jo vetëm e mandatit të antarit KQZ-s, por është vjedhja dhe dhuna ndaj ligjshmërisë, ndaj kushtetueshmërisë, ndaj pavarësisë funksionale të institucionit suprem që administron zgjedhjet. Bunkeri i fundit që i kishte ngelur Sali Berishës deri më sot ishte pushteti vendor. Bunkeri i fundit ku mund strehoheshin të gjithë ata që e kanë çuar në përmend se mund të manipulojnë zgjedhjet. Gjithë ata që kanë çuar në përmend se me votën e qytetarëve mund të bëjnë në datë 23 çfarë duan. Kështu që ne sot jo vetëm afirmojmë vullnetin tonë për qenë shumicë në çdo njësi vendore, sepse ky është një aksion zinxhir në çdo komunë dhe në çdo bashki të Shqipërisë për të afirmuar shumicën e qytetarëve, sepse shumica jon reflekton shumicën e qytetarëve dhe mbështetësve të këtij koalicioni. Por nga ana tjetër i heqim mundësinë e fundit Sali Berishës për të strehuar manipulatorët e tij. Dhe nga ana tjetër afirmojmë vullnetin ton për ta kthyer pushtetin vendor në një kordon sanitar për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në një hallk të rëndësishme siç është për të garantuar votën e qytetarëve shqiptar. Kështu që sot kemi arsye akoma më shumë për të qenë bashkë në Këshillin Bashkiak të Tiranës, në të 11-ta njësitë bashkiake të Tiranës, në çdo komunë dhe në çdo bashki të Shqipërisë, për t'i treguar qytetarëve shqiptarë se ky koalicion është fitues që sot. Dhe ky koalicion do jetë fitues që në 23 qershor. E kuptoj edhe frikën e lulëzim bashës i cili ka dalë sot dhe na ka kujtuar konfliktin politik. Madje është kujdesur që t'i thotë qytetarëve se nuk e kemi me të. Po sigurisht se kemi me të, se ka askush me të, se ka Saliu vetë me të, jo ta kemi ne. Ne e kemi me qytetarët. Beteja jon ka qytetarët në krah. Lufta jon është për qytetarët. Saliu, Luli dhe të gjithë bashk janë vetëm një halkë e vockël, po e rëndësishme për t'u kapërcyer në 23 qershor me fitoren ton, me fitoren e Partisë Socialiste dhe koalicionit. Një shumicë e cila do të ketë vetëm një qëllim kryesor, qëllimin që t'i shërbejmë qytetarëve me vendimmarrjen ton. Ky ka qenë qëllimi ynë në gjitha njësitë bashkiake të Tiranës apo dhe në Këshillin Qendror për këto muaj të qenit në opozitë. Ky do jetë qëllimi ynë parësor sot që jemi të bashkuar në shumicë për t'i treguar kujdo i cili i fshihet pas konflikteve politike,
i cili kërkon të dhunoj demokracinë nëpërmjet goditjes së votës lirë dhe institucionit të votës lirë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që të kuptoj që vullneti i qytetarëve është shumicë në këtë vend për të vepruar ndaj kujdo që kërkon të fshihet pas korrupsionit, të fshihet pas goditjes së votës lirë, të fshihet pas goditjes së demokracisë. Ne do u tregojmë të gjithëve së bashku, si të zgjedhur vendor Tiranës, se qëllimin ton kryesor për t'i shërbyer qytetarëve, do të realizojmë çdo orë, çdo ditë të veprimtarisë son së bashku Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në të gjithë vendimmarrjen ton në këshillat bashkiak dhe instit bashkiake. Ajo që doja t'i thoja edhe unë, si kurse e tha dhe Saimiri, kryetarit bashkisë të Tiranës sot, është të iqdor nga çdo lloj provokimi të vogël dhe të kuptoj që ky nuk është konflikt politik, por ky është një reagim qytetar i shumicës ndaj vendosjes së legitimitetit të institucioneve në Tiranë apo në gjithë Shqipërinë. Faleminderit.